Fillimisht, tek Dreri Art më ka dërguar ish menaxheri im, që kanë qenë të huaj, ato më pan tek pjesëmarrja tek Festivali i Këngës i vitit 56, ku mora çmimin e tretë me këngën Piedestal. Ato merren shumë Eurovisionin dhe më pan aty dhe vendosin që të bënim një kontratë një vjeçare, duke. A është e vështirë nis të bësh pjesë kompeticioneve larg vendit tënd dhe si ndihesh kur vlerësohesh në këto kompeticione? Të them të drejtën, është më vështirë të vlerësohesh këtu dhe të marrësh pjesë këtu se sa jashtë, po. Pse atje është më e lehtë? Atje është më e lehtë sepse ka meritokraci. Domethënë në momentin që ti e meriton atë vend, ato ta japin, nuk i intereson fare sa vjeç je, çfarë ngjyre ke, nga vjen, nuk i intereson asgjë, thjesht mjafton që ti të bësh një performancë mirë. Ndërsa këtu kemi ato tonat. Ato tonat. Ato tonat.